Jo, nuk besoj. Elektorati i LDK-së u konë në 2001 në 2004 sa u konë Ibrahim Rugova gjallë, se pe atëherët mo LDK-ja s'ka mujt me rritë e para heq. Vjosa nuk besoj që më në këthen, dikun të 14, ma shumë nuk më shkon. Se nuk është Vetëvendosje, me pakon Vetëvendosje mi morë ka 350-60.000 vota, po aty nuk besoj që mund me shku LDK 150.000 vota mas shumë ti. S'besoj që shkon atë ato. S'ma merr mendja. Po. Faleminderit shumë, zoti Statovci. Nuk besoj, nuk besoj. Jam i zhgënjur edhe në kushërinën tem jetë Statovci shumë. Pse? Quhet. Pse po se ka ajo me neve, knena e shkojnë LDK, po isholla kalon, isholla bëhet deputeteve, s'pa merr mendja që mund më arrit për LDK më bë deputete, se tash aty ko me pas edhe përçami aty në LDK. Tash më thuaj, do të jesh votues i Vetëvendosjes, ë? Veç i Vetëvendosjes. I Vetëvendosjes jam kom prej 2010-ës edhe do të jem deri në frymën e fundit. Faleminderit shumë, zotri Statovci, të përshëndes. Faleminderit shumë edhe juve, kalofshin. Shëndet. Ishte nga Batllava. Zhgënjy njëta Statovci.